Sot nga kjo foltore e socialistëve dhe progresistëve të Shqipërisë, duhet të them të gjithë shqiptarëve që duan ta çojnë Shqipërinë bashkë me mua dhe Partinë Socialiste në majën sfiduese të 2030-s. Shqiptarëve që duan të japin dorën e tyre për ta ngritur në oborrin e Shteteve të Bashkuara të Evropës në Bruksel, flamurin e Skënderbeut dhe Ismail Qemalit në fund të këtij 10-vjeçari. Shqiptarëve që e duan Shqipërinë kampione me nam të rajonit në turizëm, prodhuese të gjelbër dhe eksportuese neto të energjisë, pikë referimi në gjithë rajonin për rritjen e pandërprerjes ekonomike dhe sociale. Shqiptarëve që duan Shqipërinë, Europën e Ballkanit në kuptimin e plot fjalës, merrni iniciativën, hidheni hapin tuaj, kërkojini Partisë Socialiste që ta vlerësojë mundësinë e kandidimit tuaj për deputet dhe deputete të legislaturës së ardhshme të Kuvendit të Shqipërisë. Mandati ynë i katërt do të jetë mandati i pakthyeshmërisë së sigurt, progresit të pandalshëm. Mandati i mbledhjes së shumë fryteve të tjera, të punës gjatë dhe të vështirë të këtyre viteve në drejtimin e Shqipërisë. Mandati i një pune të jashtëzakonshme për nga volumi dhe nga sfidat, për ta kapërcyer kthesën e madhe historike që nisëm një dekadë më parë dhe për ta mbyllur me sukses procesin e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian. Kuvendi i ri nuk do t'i mjaftoj vetëm përvoja e domosdoshme e deputetëve me vjetërsi, e deputetëve me ndërgjegje, e deputetëve me përgjegjshmëri në përfaqësimin e Partisë Socialiste. Por do t'i duhen dijet, do t'i duhen aftësitë, do t'i duhet dëshira e të rinjve që do t'a afrojmë me do e mos për sprovat e mëdha të mandatit 4. Dhe me trim dhe me të vjetër, unë nuk kam parasysh moshën në regjistrin e gjendjes civile, po njerëz të rinj, figura të reja publike, me eksperiencat ndryshme pune, me energji, me ambicje, me vullnet, për Shqipërinë pavarësisht moshës, pavarësisht gjinisë, pavarësisht vendodhjes, pavarësisht mbiemrit, pavarësisht pasurisë. Kjo vlen për të rinjtë dhe për të rejat, për burrat dhe gratë çdo krahine, qyteti apo fshati, në sektorin publik apo në sektorin privat, në botën universitare apo të sipërmarrjes, me banim në Shqipëri apo edhe jashtë Shqipërisë. Dhe më vjen shumë mirë sot që kur bëhet fjalë për shqiptarët jashtë vendit, kjo thirrje e hapur për të gjithë për të bërë pjesë e skuadrës sonë kombëtare, e cila do të luaj për të fituar që të gjitha garat në të 12 qargjit e Shqipërisë, bëhet edhe nga pozita i tjetër zotimi të mbajtur të Partisë Socialiste. Për herë të parë, shqiptarët jashtë kufive do të mund të votojnë nga vendi ku jetojnë dhe ku punojnë. Falbulosjes së kësaj të drejte në kodin zgjedhor të miratuar nga parlamenti pak ditë më parë. I përshëndes delegatët e ardhur nga jashtë. Në radhë para ta nga Greqia që besnikrisht prej vitesh janë këtu të pranishëm në çdo kongres Partisë Socialiste. Dhe u them që sot ndjehem më në fund mirë përpara jush dhe përmes jush përcjell ndjenjën time të respektit dhe admirimit më të thellë atyre mira shqiptarëve në Greqi dhe në Itali, të cilët më dhuruan një energji të jashtëzakonshme. Një energji të tillë që të bën të duket çdo mal i kapërcyeshëm dhe çdo horizont i arritshëm.
Shumë faleminderit. Shqiptarët e Europës dhe më gjërë janë kontributorë të mëdhenj në ekonominë kombëtare prej 30 e kusur vitesh. Dhe me ligje me zakon duhet që prej kohësh ta gëzonin dhe ta ushtronin sipas dëshirës të drejtën e zgjedhjes rrugën dhe për udhëheqjen e Shqipërisë. Fatkeqësisht, pavarësisht dëshirës dhe përpjekjeve tona të vazhdueshme, sanksionimi i kësaj të drejte në ligjin e zgjedhjeve mori një kohë të gjatë, në mungesë të votave të nevojshme për konsensusin politik që ai ligj kërkon. Por kur s'është vonë për të vënë në vend një drejtë dhe shqiptarëve të Greqisë, Italisë, Europës dhe Amerikës, u them sot i lehtësuar bujrum, Shqipëria është shtëpia juaj, jo vetëm për të ndihmuar, po edhe për të votuar. Dhe nëse nuk vini për të votuar këtu, dërgojeni votën tuaj me postë për të vendosur së bashku si një familje e madhe se kush dhe si duhet i drejtoj dhe t'i ndjek punët e shtëpisë sonë për bashkët ta dheu tonë. Eksperienca e parë e platformës digjitale Deputeti që Duam, e cila u bë publike nga Partia Socialiste si një ftesë e hapur përpara zgjedhjeve të shkuara, na ka shërbyer si bazë për zhvillimin e platformës së re që Bora sapo prezantoi. Ditët në vijim, platforma është e përdorshme për të gjithë interesuarit. E gjithë kjo periudhë kohe përpara shpalljes së formacionit kombëtar të deputetëve të mandatit 4 në prag të zgjedhjeve të ardhshme, do të shërbejë për t'u dhënë aplikantëve mundësinë të organizojnë aktivitetin e tyre pranë strukturave të partisë ose jo. Ata do të kenë të gjithë kohën për të treguar aftësitë e tyre, duke komunikuar, duke krijuar mbështetje, ndërtuar profilin e nevojshëm konkurues në komunitetet dhe në grupet përkatëse, si dhe në rrjetet sociale natyrisht.